Ora digjitale, e cila zhvillohet me tekstet shkollore Albas, është vendosur në shkollën Ernest Koliqi, e cila është një ndër shkollat më të mira të Tiranës, e vlerësuar në bazë të kartës së performancës nga drejtoria arsimore. Që në hyrje të shkollës duken gjurmët e nxënësve të cilët kujdesen për lulet, përzgjedhin mesazhet që duan të përcjellin dhe i vendosin ato në mure, shkallë e kudo. Duket se gjithçka në këtë shkollë ka një filozofi ku në qendër të saj është nxënësi. Jemi me mësuesen Ana Rusta dhe do të ndjekim orën e filozofisë në klasën e 11. Ana, ose mësuesja Sticky Note, siç e quajnë nxënësit, sepse ajo kujdeset gjithmonë që në këndin e klasës të lërë një shënim për ta. Sartre, varianti francez i mendimit ekzistencialist. Kjo është tema mësimore e cila do të zhvillohet duke u bazuar në platformën shkollore Albas e Liber. Në këndin e klasës është vendosur një shprehje e Platonit. Mos e trajtoni një fëmijë që të mësoj me forcë apo ashpërsi, por t'i drejtojeni atyre me atë që u zbukuron mendjen, në mënyrë që ju të jeni në gjendje të zbuloni me saktësi prirjen e veçantë të gjeniut të secili. Me këtë mesazh për të gjithë mësuesit largohemi nga shkolla Ernest Koliqi. Ora digjitale e bazuar në tekstet shkollore Albas do të vijojë rrugtimin e saj në të tjera shkolla për të sjellë te ju modelet se si ju mund të përdorni tekstin digjital në orën e mësimit. Kjo sepse jeton një ndjenjë konstante paralele me moshën e tij.
Dhe kjo është shumë e përbukshme sjellësh për disa, e mjaft qartë për disa tjerë njerëz që kanë inteligjencë individuale. Nëse i shoh se ajo është personale, por diet se ç'i ka parë, jo ç'i një gjithçi që pastron njerëz që kanë të parë. Disa sjellë mos të shohin, e prapë një gjë tjetër. Unë e di që ti s'ka në fund të mirë për të caktuar, sepse e vetë një gjë që nuk kam bërë është media. E di që ti s'ka brenda mes, sepse jam unë ajo që ka hapa drejt fundit. Çdo që është më, kjo më frikson, por më motivon në këtë kohë. Motivon ata nëse më mua që di të zgjedh për nesër, duke vendosur për të ardhmen, duke planifikuar të pas nesër më pa e hapur kurrë për të ardhmen. Ankë të zgjon që të zgjedhën që më të bëjnë me kuje, ama në periudhë kohore tjetër, ose të ndjek çdo rast sekonda, të i kush fitërish, moralisht të fizikisht bashkë me kohën, që të luftosh për të arritur stabilitetin emocional të budallaj, për në këtë kohë një personi që kupton më aq mirë çdo kohë për të shkëmbuar të ndjeshëm. Në fund të këtij dite vetë të ajo që ndjen të ndjeshme, dhe ajo është vetëm vetëm e nesër. Am vi pa gishën e shumë fishtë të gjenë gjithë një një personi në tjetër. Lërë me e në mua eksistojnë. Koa është të këndashme dhe ne e për udhëtarë të sajë. Eksistojnë si pjesë të ndjeshme, si esencë për destinacionën finale, si një koncept që ndoshtë të do të ndryshojë një pjesë do të zhduket. I takon gjurëmë të lëna pas të shkruaj një pjesë të qenë e thonë, e teksa disa detaje skalite, tjerë në vetën e një. Kur misteri në mund të intrigojë kreimin e formimin e qenjes, anë të i pandishë kushton për fiturin e për të nesëmë. E gjitha sensa të kërë në eksistencë, dhe kjo e fundit e për të rëndësitë, në për këtyrë në gjendën filastarë, për jo se më parë. Dualizme me sti kontradiksioni, i e pjetë reales, në pun të ndryshon dhe në diversitetin tonë të kapëm e formë pas asaj që jemi dhe përfajtësojmë. Nga e tesh me të e nesërme rruga është të qenit vetë vetja, duke avancuar ose regresuar në sajt i zgjedhjeve të tua. E djeshme është të ka pakësim, betje dhe së cilës ndërtoj në urën e fuqishme e drejta armës, por në këtë urë, pjesë e haruar rëzohet, dhe një tjetër hartë drejt triumfit rindërtoj. Pikërisht punje dhe triumfit, të bashkuar në cilësin e substancës të ndë lindin frikën, dyshim, dilemat se pëngjesa jo përherë kësejet në forës, dhe ti e paj, brenda metamorfozës të imajën. Një shumësim e ndimesh, mira personat të mbledhur së bashku, të largët, pajisa të afërt, të njohur, mbasë më pasit të panjohur, dhe ti e si galaksi që i përmbledh të gjitha. Por planetet rrotullohen, dhe nëse diku është dje, atje ti është nesër. Kurse ti thjesht rrotullohesh larg galaksit tënd, herë afrohesh, herë të afrohen të panjohurat, larg çdo hipoteze, çdo përfitërie. Ndryshon për te unitetin tënd, e teksa disa gjëra të dërsohen me ritme të përshpejtuara të pashëshmangshme. Disa të tjera mbetën po të njëjta. Sa e ndryshme mund të jetë njëjta për njëjtë? Shumë, kam të përdoja që punë të tuaja, realizuar vërtet e tyrë, një mjese dosis për të folit. Kemi një prezentim nga Arditi Merli dhe Aurora, në pasmi dhe të pika, në pasaj në të që e roni të një tuaj të shumë. Nihilizm, një të një të standarda, si në një datë e antonimet, që që e pëndësë më ditë
shumbet e sinonimeve, dhe në nihilizin 5 i mes mund të vendosim e shumbet antonimeve. Por që në nihilizin 5 nuk mund të vendosim të njëra nga opsion. Pastaj kemi vendosur autentik, jo konformist, liberalitetit, gjithashtu dhe absurdim. Më pas kalem tek antonimet. Po, atë pra antonimet kemi marrë stereotip, norma, qeqërit, etiketime, konformizm. Pastaj kemi marrë gjenin ose gjenin, standartet, rolet, të mos është shumë i, determinizëm, dhe esencializëm. Dekor, do të shohim një tek tema që do shpjegojmë për sartin, që këto aspekte që ju jeni konsideruar si sinonime, nuk janë edhe kaq të vërteta. Por do të shohim për gjatë kohës. Mirë, faleminderit. Do të vazhdojmë me pjesën e Kamelës. Më pas, gjithë në shfaqin i të ishte vetëm si gjithë kohës, dakor.
Të pas të vetëm njerëzit mund të perceptojë vetë veten, ndaj ajo që janë vetë që ekziston. Është thjesht rjas për se të vetëm njerëzit si jo vetëm objekt dhe subjekt, por diçka më të cilë që është gjithëpërfshirëse. Dhe ky është koncepti i tij gjithëpërfshirëse. Gjithëpërfshirëse, po dhe në çdo të tishin dhënë, qëndron ideja e dikotomisë për dy natyra objekt subjekt. Nga paraprisët e existencializmit ishte Husserli, i cili hodhi edhe tezën kryesore që ndërgjegjja është shërbimore, pra nëse nuk do të kishte një objekt që t'i drejtoi, ndërgjegjja nuk do të ishte stabile. Mirë, faleminderit, mund të ulem? Mos e hiqni. Po e bëjmë të për një gjithë
cili është arrur në kishte kaosën e vetë, kemë mund bënde që në fund fare, mos kishim kushtrisht, për të cilë do shikoj për të vetë, ose është të në mërë në të mërë? Dhe pa. Se është të në mërë në të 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 mërë në Për existencialistët, jeta juaj mund të kemi kuptim, por nëse ju zgjidhni ta përcaktoni ato. Përmes kësaj situate të dhënë, ne paraqitemi një situatë dilematike të zgjedhjes, nga njëra anë mund të shkojë në luftë, nga ana tjetër elementi empatik i afeksionit ndaj nënës. Kemi luajtur shumë në një aspekt të botëkuptimit existencialist të saktë. Unë do të përfundoj tani në diçka më konkrete për jetën e filozofit dhe më pas të rikthehemi në tezave existencialiste. Jean-Paul Sartre u lind në Paris në vitin 1905, 21 qershor. Studioi për filozofi, sociologji dhe psikologji në Shkollën Normale Superiore. Ky u bë vetë takimi me partneren e tij, Simone de Beauvoir, të cilën këtu e përmendëm në prezantimin tuaj. Ky ishte një marrëdhënie e shiruar nga kohët e kohës, dhe u pasi një model i ri nga intelektualët. Ky marrëdhënie vijoi deri në fund të jetës filozofe në vitin 1980. Disa nga punimet më të rëndësishme filozofit janë Qenia e Hiç, Me dyert të mbyllura e të tjerë. Për sa i përket ndikimit të tij, filozofia ekzistencialiste e Sartrit është themi produkt i një përzierje të veçantë të tre llojeve të mendimit që kurojnë nga Marksi, nga Husserli dhe nga Heideggeri. Por gjithësia e tezave të tij ruan pamjen origjinale të kuptimeve të ekzistencialiste. Shkojmë pak në elementin vijues, që është në librin digital, ekzistencializmi është humanizëm. Jo, të kategoria ekzistencializmi është humanizëm. Është fillesa e çdo mendimi ekzistencializmi njeriu dhe vetëm njeriu. Në doja që dikush për jush në Elezonte, Elena? Agregacioni në famë shëmë i sajtë të ekzistencializmi është humanizëm, po votua jo vetëm në Francë, në vitin 1936, por edhe në Angli që vanë në Shqipëtë. Nëse fillimisht kesh kuptuar nga opinioni i kohës, do të thotë se çfarë sipërmendimi komplementar i ekzistencializmit, ende nëse ta inkorporon në lekson të shkëlqyer që autori bashkëpunëtor ka afër do ta cilësonte si alfa dhe omega e ekzistencializmit. Sa të ngazmon mendimet e komplementimit reflektiv të konkurrës së ekzistencializmit me kapitullin e fundit të njeriut dhe vetë të njeriut. Ende, u ta shkruaj te bashkë një sintezë e ekzistencializmit. Gjithçka është e përcaktuar nga një them. E nëse vetë të tjera aspekteve do të humbohen,
atëherë kjo gjë do të ishte një tjetër. Për shembull, marrim rastin e Litike. Në Litike mund të ketë mbajtje prej metalit ose mund të ketë mbajtje prej drurit, por nëse asaj mungon teku, atëherë ajo nuk është metal. Pra, teku është letija themësore sepse përcakton aspektin funksional të dikës. E njëra gjë edhe përsa i përket njerëzve, që në njerëzore, besoni, filozofët janë të përcaktuar paraprakisht lindjen e tyre. Dhe nëse ne jemi duke u sjellë mirë, jemi qenie pozitive, këtë do të thotë se jemi duke u përshtatur themit që na ka paraprakisht. Nëse i referohemi eksistencializmit, ata e hodhin poshtë një premisë të tillë, duke vendosur disa pyetje. Po sikur të ekzistonin më parë, sikur të ishte në dorën tonë të vendosnim elementet e qëllimshmërisë, dhe kështu kalojmë në bazën e eksistencës. Sartre provon se eksistenca karakterizohet me potencial të pakontestueshme dhe të afirmimi. Dhe këtu përjedhoi shmohet hapësira e ideve religjioze, të cilat parapërgatisin thelbi e individit. Eksistenca është përpara, në më pas një esenca, individi i fillimisht ekziston, a i përballet me veten, dhe në mod, përshfaqet, është flakë në mod, sikur se përmendet në fillim tek Alighieri, në më pas konfuzon me veten. Pastaj më e rëndësishme vendosjes së ekzistencës përpara esencës është nuk vetëm që individi krijon me veten, por është gjithashtu edhe fakti që ne jemi përgjegjës. Dhe kjo përgjegjësi nuk është vetëm në kontekstin individualist, ashtu sikur se ju e thatë në pjesën e sinonimeve, por shkon edhe më gjerë, në kontekst shoqëror. Konteksti social në cilin individi gjendet është truat i paraprogatitur më parë. Dhe ky truat social i paraprogatitur më parë janë burzon, janë drytja, trysnon aspektin e lirisë individuale në individ. Duket sikur shoqëria vlaboron eksistencën private, individuale, dhe në këtë kontekst ne jemi aqsa dhe vetja, aqsa dhe pjesë e komunitetit ku jetojmë, ose nëse u tërdorim në termë sociologjik do të thoshim ne jemi që nga individuale jona është e përgjithsuar me një pare përgjithshme të kulturës dominante. Do të jetë një pak të ekipe digital, të fragmenti, ku shëtë një të? Kristina? Fragmente një, që dhime një ranë se nuk jam unë, si kur nuk pojnë jam vetën time. Kërë nuk jam unë. A ti ku kërkoj jam vetën, në ndojë, nuk isha si të gjelja. Me ndërgjegjja e kishtë bërë regjistrimin e asaj që a ishte. Por, po të jemë vetëm kjo që jam, nuk do të kemë asfak më të e përbjerë se a i që futi shku të abish atje. Duke rëmurën ashtu në brendësit të ndërgjegjës, valë që mund të gjej tjetër në të botë, në mos trishtimin që në ambjen nga turbi, gënjeshtën e fëllishën për barazi, që rënditje, njësenjën e vërtet duhet të kërkonte në sytet të tjerëve, në vështrimin e bindur të pjeretës e gigarit, në të priturit plët shpres të tëra tëre njerëzë që do të bësh e punëtore të ti. Njësejnë në djetë e datë si frikë, i duke i vetja të për i matë për e shë e i batë në urizi. Tëra ta njerëz që e prisni për ndërë, për ndërarm, a i do t'ishtë të pritja e madhe të tjerëve. Ja pra, njësejnë në ishte një gjë këtil, një tufë e madhe për gjinsisë e të drejtash. Për një kote gjatë a i kështë të menduar se existante si rastësisht, kalimfi. Shumë kohë para se ai të lindte, aty ishte caktuar vendi në këtë botë, në Feron. Tashmë atë e prisnin. Nëse kishte ardhur në jetë, ju kishte ndodhur se ai do të zinte vendin e vet. Unë ekzistoj, mendoj, sepse kam të drejtën që të ekzistoj. Pra siç e shohim, ai nuk zgjidhte ekzistencë, forse operon detyrimisht brenda saj. Ekzistenca bëhet vlera themelore dhe përcaktuese e gjithë vlerave të tjera njerëzore. Pra njeriu e bën vetveten, por është përgjegjës për ato që ndodhin me të njëjtë. Njeriu nuk është kurrë diçka sipas filozofit, madje ai lufton të bëhet i tillë, të bëhet një çështje e tillë. Një nga shprehjet e Sartre është fillimisht individi është projekt i cili jetohet në mënyrë subjektive. Në shkollë një projekt cili jetohet në mënyrë subjektive.
Do të kalojmë tani te kjo digjital etika tjetër. Ju do të analizoj, Ester. Është një fragment nga libri i Neveria, me cilin ai ka fituar shumë nove. Ky çast ishte i jashtëzakonshëm. Unë isha atje, i pa një disë shumë i mirë, i zhytur një ekstaz të kmeshme. Mirë po në gjerë e kësa ekstaze, diçka e re sa më shfaqe, po këtoja në dërri, po e zotëroj atë. Me thënë të drejtë, nuk po formulojnë zëndimet e mija. Por, besoj tani që do të ishte ne që t'i shpreja të me fjallë. Të besore është kontingjenca. Do të them se nga veke e saj, eksistencia nuk është e domës doshme. Te disosh do të thotë të jesh tisht aty. Egzistuesi paraqitet, lejoj që t'i takosh, mirë po nuk mundet kur që të nxirë në induksion. As në qeni i domës doshme nuk të munde që të shpjegon të eksistencën. Kontingjenca nuk është një iluzion, në paradishikin të cilën do të mund të zhbukim. Ajo është absoluti, pra, jo shkaksia e përkryer. Dhe, pa formuluar asgjë, saktësisht, unë po kuptoja se kisha gjetur çelësin e eksistencës, çelësin e neverisime, të vetë jetësime. Në të vërtet, gjithçka që ka mundur të kapë vazhdim, më shpije mua në këtë absurd fundamental. Mirë, këtu shohim raportin e Liris dhe Anti, cilin ju e përmendët nga Kierkegaard si fillestar i krijimit të luftëluese të eksistencializmit, dhe thatë se intensiteti Anti është në të gjithë individin, në të gjithë. Ai nuk ka një objekt të shëmtuar, në të kundër çfarë do të ishte? Do të ishte frikë. Atëherë mbushet kur individi përjeton Anti dhe Anti është në barabartë me një lind të ri, i të dënuar të jetë të lirë të sarë. Në shkuar? Nisa e të dhe që se ka vakapsin? Jemi të dënuar të jemi të lirë. Ja. Pra Anti është i pandarë nga aspekti i lirisë. Liria është e mundur për individin, por megjithatë kjo liri realizohet në një kontekst social, në të vallë që Anti është një paraprovetëtor. Anti është i pandarë nga liria, Anti është vetë prova e lirisë. Me që eksistenca ka mundësi të veçmalosët, ajo përjeton anë vazhdimisht. Në ti eliminon anë në mënyrë të përsëritur, një cilën që pa përjeton përsëritjesht. Më doja ka të fundarë që ka për pjesa e ateizmi, a me doni në se sartë të shaleis, në gjithë kësë të shfarë të anë, nësë se këtë dajë në mënyrë të nërë e titur e këtë thënë, e të arës, që shumë në përmëndit, kërë para plasta që përcaktojnë veprimin njërzor, kështu që a e shetë si të pa mund për eksistencën e sotit. Po me gjitha të, një situatë të tilë, kjo nuk është situatë e zonës lirisë të komfortit, sepse në duhet të kryojmë sistemi kleror, bazën religioze, nuk e kemi, në duhet të kryojmë gjithë sistemi normativ. Si mori vjerësimin në shumë në nove, do doja të dhe zoni përgjigjen që Sartre në digital, ka dhënë për gazetën e Figaro në frëngjish me qëse një shumë prapë po me që të kuptoni. Arora të gjë? Ishe e vetë një të mokë dhe atë të atë të atë të në misë në gajtë. Minda të një dhe disë të bërë e këtë këtë në nërëgjës. Më në të e fërë të pa në artë të komizirë. Që të gjë dhe këtë një në disikësion oficiale. Në në së parpela rojë, në minë në mësion On a proposé la région de Rome. J'aurais vu ce qui a fait le visage du gouvernement. L'écrivain doit donc refuser de laisser transformer en solution, même si cela avait sous les fronts les plus honorables, comme c'est le cas. Peut-être, Jean-Paul Sartre confirme ainsi le fondement, même si je refuse depuis longtemps de littérature, parce que je refusais que l'on conserve Sartre avec sa mort. A donc le pouvoir et la liberté de tout changer. Certes, Jean-Paul Sartre n'était probablement pas de son temps le plus honteux des hommes, et l'on pourrait considérer son refus comme étant un ennemi passant pour lui, qui mérite d'être commenté. De la mesure ou la question de rapport. Nous devons avoir une proclime de vie à chouin. Pour que je reste, Sartre est un scandale. Asë nuk ishte një vëllit që kërë ishte një nëmë përmarë, që të diqka provizore, me të në momenti së më fane, se që kërë duke të që artistët të kërë ishte një diskusione,
dhe kjo është që përfundon dëshmimin e nomit të jetësisë, sepse ai përfundon të ishte i shëndruar, i shëndruar për bazë artiste. Dhe asnjë artist, asnjë shkrimtar, asnjë njeri nuk e meritonte që të shëndrohej përpara se të ishte, sepse ai ka akoma njërin e mundetin për të ndryshuar të gjithë. Existenca një parathimit njërëzorë, njëri ju, e vetë një që një janë
për të marrë përmendje hiqe, sepse vetëm ai ka aftësinë të ndryshojë veten e tija, shfaqet e njeriu si pjesë e energjisë së tij. Boba dhe shumë forca brenda saj nuk mund ta zhdukin lirinë e njeriu. Liria vetëm ndryshon kufijtë e saj. Të ekzistosh, të gjesh lirinë dhe atje ku duket e pamundur. Njeriu i dënuar të jetë i lirë. Njeriu është vetë liria.